Në mbrojtje të interesit publik, pamfleti do të nisë nga sot. Një seri denoncimesh mbi aktivitetin grabiçar të biznesmenit Dritan Çelaj për tenderat klientelist dhe pagar, plaçkitjen e pasurive publike përmes falsifikimeve dhe korruptimit të pushtetarëve, festat e harbuara, lidhjet mafioze ndërkombëtare, si dhe fjet lidhse me bandën e Ilir Metos, kokës së korrupsionit, krimit dhe trafiqeve në Shqipëri. Fillimisht po ndalemi tek tenderat klientelist. Dritan Çelaj është pronar i kompanisë së sigurimeve Atlantic, me anë të së cilës vetëm gjatë viteve të fundit ka marrë 65 tendera me vlerë miliona euro në fushën e sigurimeve. Oferta fituese pothuajse sa fondi limit, pagar farë ose me gar formale, tregues kryej i klientelizmit dhe skemave të përvetësimit të parave publike. Nëse ka shërbime ku paratë publike merren pa bërë asgjë, ato janë sigurimet dhe konsulenca. Nëse për një tender rrugë apo pastrimi palët ndajnë 30-40% të vlerës së tenderit, për sigurime dhe konsulencë palët ndajnë pothuajse 100% të vlerës së tenderit, pasi kompania e kontraktuar praktikisht nuk bën asgjë. Tenderin e fundit Dritan Çelaj e ka marrë në shtator 2021 pa konkurrencë nga ujësjellësi i Durrësit, i cili drejtohet nga Sparta Kovaçi. Ky fundit, nga frika e prangave të Spakut, ka autorizuar për të firmosur vjedhjen një farka Sembeiko, fondi limiti tenderit Gjoja për të siguruar asetet, një sajes për të ndarë paratë publike, ishte 158 milion lek. Oferta fituese e kompanisë të Dritan Çelajt është 156.5 milion lek, pra me një diferencë 1.5 mijë dollar. Një vit më parë, në të njëjtën formë, Dritan Çelaj ka marrë një tjetër tender për Gjoja sigurim asetesh, po nga ujësjellësi i Durrësit, me vlerë 143 milion lek, sërish pagar dhe me paracaktim. Në Bashkinë e Durrësit, po në këtë formë, biznesmeni Dritan Çelaj ka marrë edhe 12 tendera të tjerë, gjithnjë pa bërë asgjë dhe pa shpenzime. Megjithatë, qendrat kryesore të klientelizmit të Dritan Çelajt janë Agjencia e Blerjeve të Përqendruara, Alpetrol dhe Alpcontrol, organet të cilat janë në hetim nga SPAK për korrupsion dhe shkelje të barazisë në tendera. Për përvetësimin e parave publike në këto agjenci dhe ndërmarrje publike me anë të tenderave të sajuar dhe qesharak, do t'japim detaje të rënda në vijim. Dritan Çelaj është vëllai i Flamur Çelaj, ish deputeti i LSI, bandës e Ilir Metos dhe Monika Kryemadhit. Çelaj njihet me lidhje okulte me Ilir Meton dhe Koço Kokdhimën, që të dy të shpallur si të korruptuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çelaj përflitet si pjesë e rrethit të biznesmenëve që qarkullojnë dhe pastrojnë paratë e Ilir Metos dhe Monika Kryemadhit, por kjo mbetet për të provuar nga organet ligjzbatuese. E provuar është lidhja e Dritan Çelajt me kokën e mafias bullgare Vasil Krumov Boshkov, i cili ka një histori pastrimi parash dhe grabitje të pasurive publike në Shqipëri, pikërisht me biznesmenin pranë Ilir Metës. Pranë mafiozit bullgar fshihen oligark dhe mafioz rus, të cilët kanë qenë gjithnjë në monitorimin e shërbimeve inteligjente amerikane dhe vendase për investime në Shqipëri përmes bashkëpunimeve me biznesmen shqiptar. Rastësisht amerikanët detyruan Edi Ramën të dëbonte Koço Kokdhimën në vitin 2016 dhe një vit më pas të dëbonte edhe Ilir Metën. I njëjti urdhër i është dhënë edhe Lulzim Bashës sot. Veprimtaria e Dritan Çelajt dhe lidhjet e tij me mafian bullgare janë pjesë e një dosjeje të shërbimeve të huaja partnerë dhe vendase, ku përfshihet edhe aktiviteti i disa politikanëve. Kaq për sot. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.